Teoritë reja konspirative janë ndesur në Rusi nga vdekja e papritur e drejtorit të përgjithshëm dhe kryeredaktorit të gazetës Komsomolskaja Pravda, Vladimir Sungurkin. Ai thuhet se po u shfaqte shenja asfiksie kur u gjeti vdekur të mërkurën gjatë një udhëtimi pune. 68 vjeçari po udhëtonte drejt Khabarovsk, qytet rus në kufi me Kinën bashkë me kolegët e gazetës dhe para se të niseshin për në Moskë. Rapa ndjenja, fjalët e fundit të Sungurkin para rënies raportohet se kanë qenë: le të shkojmë të gjejmë një vend të mirë për të ngrënë. Sipas kolegut të tij Leonid Zakharov, 3 minuta pas Irak, Sungurkin filloi të shfaqte simptoma të gulçimit, kështu që ata e nxorrën jashtë për të marrë pak ajër. Por ai tha se askush nuk mund ta shpëtonte, ndërsa mjeku që ekzaminoi trupin e tij nënvizoi se mjekja ishte për shkak të një ataku kardiak. Komsomolskaja Pravda është e njohur prej kohër si një gazetë vendosur pro Kremlinit. Mediat e huaja shprehen se ky është një tjetër alat kryesor i presidentit rus që vdes në rrethana misterioze e suposuar si goditje kardiake.